Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëplotit. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Falenderoj Allahun, i cili na mësoi sërish të takojmë këtë muaj të bekuar, muaj i cili sjell me vete plot mirësi dhe begati. Ndër mirësitë e shumta që sjell ky muaj është zbritja e Kuranit. Kuranit famëlart, kjo kushtetutë hyjnore, e cila ngriti dinjitetin e gruas. Vendosi raportet të shëndosha ndër njerëzore dhe vendosi drejtësi sociale mes njerëzve. Duke pas parasysh faktin se dinamika jetës ka ndryshuar dhe vlerat familjare dite më shumë po zbehen, vjen ky muaj sërish për të na bashkuar zemrat tona. Gjatë këtij muaji nxiten dhe përforcohen lidhjet edhe brenda familjare, duke takuar dhe duke bashkuar anëtarët e familjes në një sofër, në sofrën e iftarit dhe sifirit, gjë e cila është vështirë të arrihet gjatë 11 muajve tjerë. Përveç se ofron gëzim për anëtarët e familjes, një vakt i përbashkët, një sofër e përbashkët, ajo ofron edhe qëndrueshmëri emocionale tek anëtarët, e cila është shumë e nevojshme për të forcuar raportet familjare. Dhe krahas lodhjes dhe angazhimeve të shumta që vinë me muajin e Ramazanit, njerëzit sërish gjejnë fuqi, gjejnë gatishmëri për të vizituar njëri tjetrin. Ky element shumë i rëndësishëm i cili vjen për të forcuar raportet ndërfamiliare dhe ndërnjerëzore. Shpresojmë që ky muaj të jetë nxitje e kthimit në vetvete, të jetë rigjallërues i vlerave tona familjare, të cilat kanë mbajtur gjallë familjet tona dhe shoqëritë tona. Andaj, ndër lutjet e shumta, lusim Allahun fuqiplot që t'i ruaj familjet tona, t'i shtoj ato dhe t'i mbroj nga çdo e lig, t'ju jap mirësi në çdo hap. Le të vëdisohemi në këtë Ramazan, nga se Ramazani është muaj i vëdisimit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.